Mevlana Shaba poston një video në TikTok ku shihet në një koncert në Drenicë të Kosovës, ku ka një numër të madh fansash që e përkrajnë dhe kanë paguar shumë të mëdha për të ndjekur atë live. Ai duhet të jetë shumë krenar për arritjet që ka bërë deri më tani, për sa i përket karrierës së tij muzikore. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasish konkurrenti i emisionit të dashurisë u bë i njohur pikërisht në këtë format dhe mund të themi që karriera e tij muzikore ka ecur më së miri që nga përfundimi i emisionit të dashurisë. Thank you.